Projekti që ka vlerën e mbi 450.000 eurove, është inauguruar sot në komunën e Obiliqit. Në fund të vitit, banorët e këtij vendi do të kalojnë lirshëm hekurudhën përmes dy nënkalimeve. Kënë nënkalim këtu, po koeksiston edhe me ndërtimin e kësaj pjesës të hekurudhës, kështu që diskutime me kryetarin, thëmë që është një momentum shumë i mirë për shkak se mund të krijohen këtu dy nënkalime të cilët ndikojnë drejt për drejt në qasjen më të lehtë të personave që jetojnë në këtë pjesë të komunës Obiliqit. E kemi shfrytzuar me momentumin bashkë me ministrin dhe po i bëjmë dy nënkalime, të cilat kapin vlerë mbi 450.000 euro dhe është bashkëfinancim. Kjo do t'ju krijojë mundësi qytetarëve të Obiliqit që ta kenë më të lehtë kalimin e hekurudhës. Përveç nënkalimeve, fshatit Bakshi të komunës Obiliqit do t'i shtohen edhe një park dhe fushë sportive.